Tani edhe me një pyetje tjetër thotë, a duhet të ngrisim duar të çdo herë në namazin e vitrit? Për lutjet e vitrit është fol mjaft, do thotë, për këtë lloj lutjeve ose për këtë lloj namazit, janë transmetuar hadithe të ndryshme shumëta, është te disa jurist, do thotë një pjesë juristëve shohin që kjo është prej suneteve, prej gjërave që i ka praktikuar pejgamberi selam gjatë lutjes së vitit, ka prej juristëve të tjerë që nuk e shohin këto prej suneteve, po mjafton do thotë vetëm ngritja e durrëve tek biri, ndërsa pa ngrit durrët e bojnë lutjen. Pra ka thonjë thash sakta që është prej preferencave që të praktikohet do thotë në lutje. Mirë po, nëse nuk i mundsohet besimtar, nuk ka mundësi ta e bëj lutjen, do thotë namazi i vitit është i pranuar. Edhe nëse nuk bëhet, do thotë nëse nuk ngriten durrët, namazi i tij është i pranuar.